Ne nuk licencojmë, ju licencojmë pra. Kompleks komunitetin në Vojë të Kosovë. Prorarën e fushës kustërvjetën se stanimë kustërvjetën për ekspertët e kriterjeve e shohim. Sot kemi pas mbledhjen e rregull vjetore me klubet, qoftë të meshkujve, qoftë të vajzave, për procesin e licencimit, me që tashmove që jemi në fillim të procesit të licencimit për edicionin 2026-2027 dhe para zyrtarëve të klubeve kemi shpalosur disa prej gjërave më të rëndësishme që janë pjesë e procesit të licencimit për këtë edicion, duke filluar nga anëtarët e ri të departamentit të licencimit, përkatësisht kompletimin e krejt departamentit tonë, qoftë me ekspert të kriterjeve përkatëse, qoftë plotësim ndryshimet që janë bërë në komisionet përkatëse vendimarrëse, po ashtu kemi diskutuar edhe për disa prej kriterjeve që janë më specifike dhe më të rëndësishme, si dhe kemi diskutuar edhe për afatet e dorëzimit të dokumentacioneve nga klubet, kemi marrë edhe feedbackun e tyre përkatësisht mendimin e tyre për proceset e kaluara të licencimit dhe besoj që tashmë veç kemi shënuar progres në proces të licencimit dhe jemi më të gatshëm se sa vitet paraprake për ta implementuar në tërësi rregulloren e UEFA-s, përkatësisht rregulloren e Federatës së Futbollit të Kosovës për licencimin e klubeve për garat e UEFA-s. Një prej kriterjeve bazë në fakt të UEFA-s për licencuesit në këtë rast për federatat kombëtare është të fillohet të përdoret një sistem elektronik i menaxhimit të dhënave. Fatmirësisht Federata e Futbollit të Kosovës tashmë e disa kohë ka nisur procesin e punës nëpërmjet MyFFK, që është Football Management System, i cili nga ky sezon do të implementohet në tërësi edhe në departamentin e licencimit. Do të jetë fillimisht si pilot projekt, pra klubet do të shfrytëzojnë edhe MyFFK-n, por edhe mënyra tjera të ngarkimit përkatësisht dorëzimit të dokumenteve që kemi pasur deri më tash, por roli i MyFFK nga tash e tutë do të jetë shumë i rëndësishëm dhe do të jetë platforma në të cilën ne do të komunikojmë me klubet duke ofruar mbështetje për ta, por në të njëjtën kohë duke pranuar gjithë dokumentacionin që secili prej klubeve në të dy gjinit do të ngarkojnë dhe do të dërgojnë në Federatën e Futbollit të Kosovës. Nga ky vetë do t'i kushtojmë edhe më shumë rëndësi FSR, siç ka qenë më herët, ose që është qëndrueshmëria e mjedisore e klubeve dhe e aktiviteteve të futbollit të ndërlidhura. Ne kemi zhvilluar këtë aktivitet edhe viteve të kaluara, por tashmë ka marrë rëndësi duk shumë të madhe edhe brenda UEFA-s. Është e rëndësishme që është pjesë shumë e rëndësishme në fakt e procesit të licencimit dhe është e rëndësishme që klubet të nisin e të vetëdijsohen në këtë drejtim për të siguruar ambiente sa më të qëndrueshme dhe sa më të sigurta në të cilat zhvillohen ambientet futbollistike, duke pas parasysh edhe kujdesin që edhe komuniteti i futbollit, edhe klubet, edhe federatat duhet ta tregojnë edhe për mjedisin, pra riciklimi i plastikave, riciklimi i materialeve të ndryshme që përdoren për organizim të një ndeshjeje.